Eu, pasha mixhën, më shkoi jeta veç me kungja. Kungj për para, kungj për mash. Ka herë në këtë jetë, shumë e këna ja kom çu edhe kaj kungj. Po kjo Kosovë në tana unë të met o bon veç kungja, kungja, kungja. Ndash kungja, shkon qeveri ki boll kungja. Nëse don kungja të mëdhaj e të mirë me moje, shkon parlamentin e Kosovës e ki 120 kungja. Masanej, kungja në ekonomi, kungja në drejtësi, kungja në shëndetësi, Kungja në arsim, kungji jashtëm, kungji mbrendshëm. Haj me det, haj. E unë i shkreti për qëta pi maroj qëta kungja, se pi han pazari në këtë Kosovën tonë të pavarur, sovrane, demokratike të kungjavt. Hade. O, kungj! O, Sali, o! O, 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 hajde, hajde, Rushdi, hajde. Sali, a je mirë apo merr vesh apo? Qysh je, a je mirë? Mirë, qysh je? Apo lodhesh a qysh po kalon, a? Allah, i ka pak ai pe, pe, Sali ples mja, pe bat Ja, e ban vallaj po, veten. Mirë, mirë, nuk o. Pe ban veten, vallaj. Ç'a po bën këto, Sali? Pe çeli një Snapchat. Apo, e? Po, qysh be ça po ban? A pe sheh se jam tu mrek kungja. A, kungja? Po. Po ti Sali më një të mrej kungja, po ti a e din, a e din domethënien e kungjit, a Sali a veç pe mrej. O, Rushdi, unë jam plak me kungja. Bile po m'doket edhe dhonër ky m'hi këtu në herë, isha hi me kungj. A po, ja, po, ja, po. Ja, Sali, a po merr vesh, a po ndërgjena vërtet se këta gjaj far kungji edhe Ja, po, këtu, Rushdi, më fal pak, dua të veçoj pak. Çka po veçon? Ku jemi te gjeneza, ose ma mirë të themi te zanafilla kungjit. Po? Fjala kungj rrjedh nga latinishtja vjetër. Kungjusususus? Ha? Që në shqip do të thotë? Që në shqip do të thotë? Ai që maron kungja i pari ka m'u ngul në ta. Aha, aha. A, Sali, a po merr vesh apo ngotnina, dhe se ti paske m'u ulë në qitë kungj. Pse unë Rushdi m'u ngul n'këtë kungj? Po t'ja thot vetë Sali që qaj që marrë kungjën ngulet i parin ta, ti pe marrën ti ngulet, ta. O Rushdi, unë nuk ngulna në një farë kungji, se i kum bo dhe do vjetë Rushdi. Pa i Sali a po merr vesh apo ngotnina, i kungji s'njeh moshë, ai. Ja, valla s'po njeh, po ngulke. Një që Rushdi. Fal be Sali? Këtë në herë Rushdi të kujtohet, ja kna lëshu dikuna, dikuna kaj kungj. Po, po, ja kna lëshu. Po se ka morë vesh për Rushdi sa kungj i kna ro pak ma rrotëll, se ka dit. Që ma rrotlla, ka na për komarani bishja? Që, a pe sheni që kjo është kungj? Që, që ma lëshej kungjin, a pe sheni shqiptari? Po, Sali, a po merr vesh apo ngotnina, ky është kungj, po është kungj i vogël ky, aty ka dhe ma të ndaj, për shembull, a po merr vesh. E, më Rushdi, kohë shumë e keqe orësët. Po, e vërtet, është shumë kohë e keqe, vëllai thanë qështu ka me marrë dekti në ndillën tani Ramazan punë çka po merr vesh. Aj, kuku që kungji, a pe sheni shqiptari quhet pej mëngjesi dhe në aksham veç me të shu kungja. U hu bre dashnia, u hu respekti, kurgjo s'kin këtë vend toni. Munohet i dyti, i pari, i treti, veç me ta lëshu kungj, e kungj. Unë i shkreti pi marej për qëta kungja se po shkojnë, po ngulen gjinja. A lema Sali, a po merr vesh apo ngëknina, i kungja drunit me maru është kalaja, pa din, pa mund është ti me maru kësi kungja të hekrit si shpendi, a po merr Te vesh. të shpendit më shumë vetë, unë asi s'di, di veç që si kungja drunit me moje, se kur tulet, kur ngulet njerin ta, mos me mujtë mu qunë kom të veta ma. Shihe ti, Po ti be, a je i sigurt? 100%. Sali më duket pak i ka kene ndikimin e kungjit që shpeshone. Po pse Rushdi, unë e pe flas realitetin, a je të rrun këtë Kosovën Po. tonë të kungjavt? Po jam të rrun. Jetë e di çka, shka të u bo, e shka të u zi, e shka të u maru. Po, Sali po, është e vërtet që në këtë Kosovën tonë, a po merr vesh, apo ngëknina, si cilë njeri që qonë sabah qynë me ta shuj kungjë, është e vërtet, Po, po, kuptoj, po, po, po. ti dush me ko pak ma optimiste, Sali, a? Rushdi? Urna. Rushdi, mu po më thu optimist. Pse? Ku e merr guximin mi thosh Sali ti optimist? Që të bonë mëre? Rushdi, mas pari, optimist je vetë, optimist e ki grun, optimist e ki familje, qysh më thu mu optimist? Po Sali, a je mira për merr vesh apo këkëne, për një me ti kë pas ka hi kungjin krye, Sali, a? O, i kon gjavtë jum kon të na onë, gjithmonë! Po optimist, mërë, po thamë, më ka optimist njetë me pas, mërë, më, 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 se, më shpresën, a Sali, a? Shpresën? Ruzhdi këty në herë shpresa s'ka guxu prej dyrve të oborrit me dalë. S'ka guxu. E ta shpresa del, hin, shkon, rrin, hup, s'hup, po më duket edhe qaja shpresa u ngul n'qët kunxhë. Ka një mirë e kiti apo merr vesh apo ngoknin apo apo mundesh bre anej ka qeveria ka pa ka parlamenti me shit naj kunxha di kështu mas pi blejnë që Ata kanë kungja boll Ruzhdi, ata boll po na gjujnë me kungja, po mundohen këtë popull me ngul kun që 20 vjet qysh na kanë ngul. Është e vërtetë, e vërtetë. Pajtona fort me këtë tezën tonë, apo din apo Pajton, merr tash vesh apo pajton, ngoknin tash apo pas u pajtau. A bon me ta dhon një sugjerim, një këshill, kështu a din? Unë i kum pranu gjithmonë këshillat, Po, po, edhe ti pranu, kritikat, po. edhe lavdatat gjitha i kum pranu. Ngëm ti mirë Sali apo merr vesh apo ngënjë. Qyre kur ti marrësh dhe kungja për Po. ata të qeverisë, apo Po, din? po. Ata të parlamentit. Po? E i marrën, i mrejnë dy ojë, në dy mojt, edhe këni, edhe këni i mrej. Apo din, Pse në dy, në me dy dy mojt. unë s'pe kuptoj këto. Sali, ata janë politikona, Sali, ata e politikën e din, apo merr vesh apo nga këni, na? Ai, në vend si më ngul këni kamoja, e kthe këni më ngul Ah, këtu. se kopila E, janë kopila ti, janë. ah. E tash, na ma kopila, Po? ka ta kthena i ngulet, si më Ras mojë. më ngul, tap! Se këtu e ke mirë, ja, ti se bërë dhe këtë ta kungja në për institucione se i kem as... Po. As një kunq nuk quhet mu bo bashk. Ja, s'quhet. Njoni kunq nrysh, njoni kry, nrysh, njoni shkon vet, njoni vet. Pse nuk quhen mu bo bashk një herë për gjithmonë qëta kungja? Përsëri Sali apo merr vesh apo ngëkni na pajtona me tezën tonë. Po, bre. A, Këta kungja në parlament edhe në, në institucione tona, do thët, në politik ta bohen bashk vetëm kur ta kanë interesin të vetë personal apo merr vesh për këtë, edhe Amerika kur t'ja ngrej vesh pak. Ha, ha. Që atëherë bohen bashk. Se në është ta kungja kush i bashka s'ka. Po bre Ruzhdiviq, këta kungja po u bajshin bashk edhe pi bashkojke edhe korrupsioni, Po. nepotizmi, filikirkilizmi, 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 filikirkilizmi. Çka ke ti ke Sali? Ky ke kunxh në marrë vesh. A, ma lëshove ti Ta një? shova vallahi A, mira Ruzhdi. të rrit. Bravo Sali zot, ja burri miri, ngëm Sali. Le këta kungja se që si kanë thonë kungjat qysh është fjalët e kungjat e halkit bira, ja, nëse s'pe di, diçka me kungja ka. Pa, bira të Le këta gardit. kungja do vjem, hajde shkojna te unë e hojna një darkë mirë. Ha? E ka bon gruaja një pite me tu shkrin gishtat tonë. Me shka e ka qitë? Me kungja Sali e ka qitë, me ka ka qitë. Po le të më të të lëva, po merr vesh, po. Ruzhdi. Hajde vëlla, Po vjem, shkoj po te kungji, shko te kungji atje. Po normal, hajde. Hajde, bashkë. Eri kungjat, Hajde. me kungjat, shkojmë te kungji, hajmë pite me kungja. Hajde.